Po, ç'është një ndryshim ç'është. Përpara grybëzive, Jon ka shku vetëm valizën dorë dhe ka shku në grybet. Edhe i ka mbajt këtë antarët e familjes, ai pi gjermonis apo pi zvisi, i ka mbajt këtu. Tash është tjetra. Grybëziu nuk e merr vetëm valizën, po merr me grua, me fëmijë edhe po hes këtë për një herë. E tash don Joni i ka 3-4 zonca shkollë, në unë zonca pa bjen. E ndëgjova një ditë më herët një thonë një plak i komunës së Orekës se ke turisht e dhembe i dënë qingjat. Ori loj i dënë vjetat. Shkolla i dënë zonësat. Shpija do fëmi. Në qitë lagjin të unë që tu, jemi diko 140 shpi. Së përthëm atë e përveç një 80 shpi të mobilume, të regullume, të mbyllë njëmë. Që rrëthë rrëthë, përshash që përshash të këjtë e një jashtë. Po i rivit shka ka me bënë këtë nësër zëmë. I rivit s'ka shka me nësër zëmë. Nëse nuk punësohet, ai diçka duhet me bën, duhet me hedh diçka. Bujësi s'ka, lektori s'ka, çka ka me bën? Ka kry fakultetin, ishte njerëz të vet, gjeneratorë të vet që kanë shkuar, që duhet me dalë. Shoqënia, qeveria, shteti. Shteti duhet me organizuar, çysh. Ki fitu votat në pagur s'pa organizosh, një fabrikë s'pa të funksionan. Kush i merë pëndorëti, merë fabrika. Duhet me kryu kushte. Të nasë funksionë e kushtë. Ai thotë se nga lufta dole me shpresë se do të bëhet gjendja më e mirë, mirë po shumë shpejt filluan me shkatërimin dhe mbyllin e fabrikave që ekzistonin në vend, duke u pamundësuar punësimin të rinjve. Po nuk dinjeve, nështë edhe një diktunë sa në kështu, mirë po nuk është mirë, kja një fabrikë nuk funksionan. Neve kjo privatizim në kam borë në qohë, neve si Kosovë. Shku në fabrikat për qështojnë të nanë katon për i ka shorë bukë. Masë mirë i ka punë Gjakova, Gjakova si ka shi fabrika tërës. Ti atë vana këtë, shkatrum vetë sanët. I ka pas disë a kërë kumuna Malisheve zëneshtë. I shkatrum. Shteti ka fajtë, shteti du të më organizu. Mundët me bësh, mundët me bësh shmas. Mas me pas korupcion, me një e kajnin. Me konë njerëz në kryet shtetit, me konë njerëz mami, nëndë, njerëz matë. Jo njerëz. Po ti, në ka orë situata asisoj, që nëse kur një mledhje të parlamentit, kur mohët mledhje të parlamentit, dush me këshu në familje, mësë kina i thmi aty, qëfar përgjegjë i opin ata parlamentarë, qëfar shomje me zveti. Një parlamentarë me fulla ashtu më barëm. Aty shka së një në parlamentonin. Vinë vështë në nëshkruën për me më një meditje, edhe më nuk e shë, mohët mledhje parlamentit me 20 deputet. Ku ki pati, nishin 20-20 vjenë. Po gjithmonë interesi i vendit duhet më konë në anë parë, duhet më bashku partit. Partit duhet më bashku, duhet më shkrim, duhet më bashku. Jo dikush me prit, vetëm shka pa bënaj tjetëri, nësaj e ka kesh, vishtë ja zonë të kritikaj, nuk shënë ashtë. Për para ka qenë. Ta shvishtë me retin një krasin. Për shemëll, gjenerata e parë e parlamentarëve, krasin e delegat që kanë qenë. Ka qenë kryesisht profesor të fakultetit, ka qenë njerëz eminent. Krahasoj qëto të fundit. Unë nuk jem kundër e linjës. Mirë po, në kuvend burrave duhet më shku njerëz të pjekën, do shumë mirë. Duhet më shku njerëz që flasin atër, që ju përnën kuka. Jo të je kësaj partijën nuk flasë, pëse ma, për nuk jemi të hasmu me zveti. Gjithë duhet më që qërën për pare. A i bën apel që qeveria të punoj më shumë në krijimin e vendeve të reja të punës, në mënyrë që të parandalohet ikja të rinjve nga vendi.